bashkëdhjetarët tanë në botën e jashtme të cilët po qëndrojnë gjatë këtyre ditëve në vendlindje, përveç aktiviteteve të shumta familjare, kanë pasur mundësi të përcjellin edhe një numër evenimentesh kulturore argëtuese të organizuara nga institucionet komunale. Udhëheqësi i Njësisë për Kulturë në komunën e Gjilanit, Bashkim Nexhipi, ka njoftuar për kalendarin e tërësishëm të aktiviteteve të organizuara deri më tani nga ana institucionet që drejton. Ka pas shumë aktivitet, duke filluar nga data 23 që shohë. Pastaj me 300 poetik të paqës, që kemi pas me 24 që shohë, kina vazhdu me inaugurimin e fotografive të artistëve dhe fitusit e qmidit Beqir Mosliu këtu në foaje teatrit, në për sportistëve dhe aktivitete rinore. Me 30 qëshore kemi pas një mini maraton, bashkonim me kryqin e kuq, pas taj kemi fillu me panajiri regionali Gjilanit nga drejturia e zhvillimit ekonomik, e cila organizohet, një street ball, koncert për fmi në parkun e lagjën Dardania, i cili umbaj një koncert, thuj se asë njerë më koncert më i malë për fmi nuk ka pas, kështu që kemi kalu shumë mirë. Dhe duke vazhdu me shfaqjen e filmave me 19 dhe 20 korrik, filmave shkurt, filma shqip. Po ashtu në lagjën Dardania, të cilët kam prit filmat shumë mirë, qytetarët dhe mërgjimtarët të cilët janë këtu prezent. Përveç aktiviteteve të apostrofuara, Nexhipi ka thënë se ka pasur edhe aktivitete të tjera, përfshirë debatin organizuar me Rinin Gjilanasi dhe atë të Mërgatës në funksion të shkëmbimit të përvojave, pastaj shfaqja teatrale e reprizuar nga teatri i qytetit im atë Don të Adolfin, si dhe koncerti i madh i organizuar Engas për mërgjimtarët para platosë teatrit të qytetit javën e kaluar. Ai ka njoftuar më tej se aktivitetet institucionale për ditët e Mërgatës nuk do të mungojnë me kaq, pasi sipas tij organizimet e gjashme do të vazhdojnë edhe ditëve në vijim, të cilat do të jenë kryesisht organizime sportive, derisa ka paralajmëruar edhe një koncert me këngëtarin e mirënjohur Nasir Berisha. E kemi një aktivitet me 4 gusht. Me 4 gusht është aktivitet sportiv, parashivjet ping-pong, gjimnastik, sha, do të ketë, kështu që me këtë nuk do të thotë që do të përfundojmë. Besoj që kemi edhe një koncert të madh do të bëjmë me Nasir Berishën, është në plan. Ta shumë i datën kur të do të caktojmë, kështu që besoj që ka pas një sukses të madhë dhe e ka mirë pritë mërgjimtarët. Krejt në fund Nexhipi ka thënë se aktivitetet të organizuara nga Njësia për Kulturën e Sport janë pritur relativisht mirë dhe se përcjellja e tyre nga ana e bashkëdhjetarëve si dhe mysafirëve tjerë ka qenë e kënaqshme pavarësisht aktiviteteve të shumta të tyre gjatë kësaj periudhe qëndrimi në vendlindje.